Ermal, çu është fëmia. Shpjegoju shokëve të mirat e të qenit gangster. Ne jemi të drejtë, të mirë, të bukur, apo jo? Hey! Urdo. Mos më fol më kështu. Prap ti. Julo, hajde rat. Ej, çat varet ashtu më mbrapa. Hajde këtu. Erdhëm më plak. Ni çotësh. Hajde më kënt, hajde. U ke çorapën fyt lele. Është shandan. Çi ka shandan. Hajde këtu. Ni çotësh. Po. Është shumë mirë me qenë gangster. Qi e kur kom rënë shoqni të keqe, veç mirë marr me ecën. Si të ecën më? Osht! Okej. Okay. I gjo qi neve na duket sa fim. Qarë thunë? Osht! Osht! Osht hija e rëndë. Okej. Okay. Që kena. Të qartë. Me shikon që hije kom. Të erdi hija para meja. Isha i ditë, një gjësat një mojë gangster liku. Isha i ditë me motor. Po etësha. Isha ty ke... ku ishëm. Nesë. Isha të etës. Lale, e ngre do t'i qik volumin, vlaj? Isha ku! Isha të etës me motor. E morëm bështë. Elem në lo shefi i rajonit. Treshit më duket, nuk e ti. Thot mu, maje! Majta. Normal. Paska shumë shtatë. I naloj qik para që t'vita i të kun, jo më të kaj. Në gjyshe t'jali për më qkak. Erdhe aty! Ha! I tha shumë. Shefit politikë. Gaq! Më tha, i e për blokim. Tha shefi. Oh. Më falni, komunalja jeni. I tha shumë. Si fënë qërë këllë? Më thot aji, je për blokim. I themën, nuk e blokoti këtë motor. O ta blokojmë, thot mu. O se blokojmë, burë, thesh. O ta blokojmë, thot mu. O nuk e blokojmë. O ta blokojmë. O se blokojmë. Do t'i morja ta blokojmë. E një më mjetë ka po? Po pëse grigjës me shefat e politizma, mund t'a di? E hoqë ka sëndi? Vëq për respekt. A hoqë ka sëndi? Ja, pësi. Pës ka njofë pra për me. Alpano, të përqen të hash në kopshtinit të tjerve. Ka sëndi tje? Që mu, po t'jeni ju këshu si unë, e keni ma t'letë. Po jo me, ta që eq ka sëndi tje, du t'kishte njofë, du t'kishte thonë gjo, do t'kishte thonë këtë eksterë. Jo, i ka bërë presion këj. I ka bërë presion. Hamur. Hamur. Pavlec. Ka hum gjyshja, qalu. Në gëzdi? Jo. Vetëm jë? Vetëm. Pavla. Dhe. Ok, qo bën? Ja. Mos më thuj që esha e që me ndërën që po bën. Që e të bo mërdi, o, ka që rënë sot. Hajt, nejse, vazhdo, hajt. E, do lesh aty, mi gjemen, do lesh aty? Po lejë, ma, s'po të bënë gjopë, hajt. Qa fletë? Hajt, mos, e, vëtëm... E, t'lutëm, vëtëm mos bëjshurën. Mos bëjshurën se ka nërë njëzë për t'pash faqë. Gjë, nuk bëjshurën. E, serëzisht, se kjo bëja futkot, duhet ndalosh se bëri këtë që pa bën. Serëzisht. Po, unë s'po flasë, nuk po bëjshurën. Po, flasëm të shirë, për këtë punë. Do me lënë. O, mire, s'po bëjshurë, kërë që ka? E, vetë mos bëjshurën, vetë mos bëjshurën. Jo, s'bëjshurën. Ha, edhe, e, ha dhe ha si njëri, mos u mlaqit, të bëjshurën. Më falë, nuk bëjshurë. Shumë mirë vetullë. Ta shti. Kafsh një vetullore. Lejt, bojnë që të bojnë. Qa dojnë, që ditur? I pirë unë jam. Ajde me asas. I skoj das në ures. Ajde me kalas.
Shqipës kjo këngë? Po thoje. I pirë unë jam, o me kokainë. I skoj dasnore, a dhe me makinë. E! A le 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 le. E shëtë dhe në djerë. A te do kesh dasnore të shqetu. Ike mëna bëkoqës i aktorës dhe erdi cegja aty, na ta mëllë i gojën. Duka drejt, duka drejt quni! Dhe, rrejt, dhe. Hajde. Dakor, dhe vidhë mos bëj shumë, mos bëj shumë. Nuk bëj shumë. Mos e nga të mos këndo, mos këndo këngë. Këngë mos këndo. Hajde. Mirë, nuk këndoj më. Dhe vla. Mos fishkle më burë, mos këndo, mos më shë zonë më burë. Së mos du më të regu shumë brutal, po. What. Dhe se erdi kjo tash. Kama gjent. O gjent, mos a shu, udhe qimë salam. Mos a shu, o gjent. Kanar këtu... Bukës t'japi her, ma e men. Ta shi fol. O Gento... Kanar këtu 200 vetë që kanë pagu biletën për pash faqen. O Genti... Edhe unë kanë pagu biletën për pash faqen, kusht e kje gjemë. O Genti... Po mos është hidhe që këtë lamë, mos... Klutem. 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 A më bërë dhe klutem? Ermalo kapi fik klutem. Qërë, me pjasteli e gni pjasë lamë? Mjaft, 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 mjaft. Falq. Mjaft. Ej, që ditë që i përjasht? Ta kësha ongër tosti, ne nuk ju bezdis më. Dorish, po mos bëj shumë. Nuk bëj shumë. Mos bëj shumë, mirë. Edhe po thoje, mos bëj shumë. Po lere, mo lere, lere, lere. Lere. Ja, i qirit kanë thonë, një pi aktor në bukë, si qunin më të urë të lagjes. Ta shi ma të rëko punën e presione që i bone shëve bëjshë. Ta shi, ta shi le. Okej. Se bo gjithë gangstera sot më burë. Jo, po, më falë. O vlajnë, e s'pokiri ku qojmë tonat, vlajnë, s'pë drojmë ty të shi. E, po së mbesohet që kur ju një kry, pashtë sa ftyra gota që ishen në shumë. Dhe që kështë. O qërë? O qërë? Urdo. Po tje, qërë jetje. Gjithë kë ka morë, qërë, urdo. O e mojë. U. Me mu e ke... Ik ma lajt qik makinën. E, sa mirja bone mërë plak... U, sa i fort. Halal, plako, halal, halal, halal. E, me mu e kishë tje! E? Qa kishe ti, Ermolo? E morë dhe... Morë që bide... Am t'i ka vënos rëqet. Me burë, botru! Ermolo! O shërëndë! O shërëndë! Na! Na e makinën, kavanoza, reqela, edhe në e qumë qakise, ajo e ragojës. E bidi gjitha ti, O, na dhe tu, na! Sa le ku bona ty, me? Boja, mboja 200.000 letë. 200.000, sa në duen? Po, atë një 150.000 letë. Në këto legët... Në këto legët... E në shko futu me i kurz valzim. I pas ka më të mojë. E! Në këto legët... Edhe ik mrojt që kanë gjishtën. E! Në këto legët... E ne i ke bdi i fustan për me e. E, nga dhe t'i ndekshme. Mama qa! Orvalo! Na këto legët i ke lajt vamët e dreq më. Ti, na këto legët edhe... Ha, si, e, stop bëmë. Jemë që i pa legët.